Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Merrni pak kripë dhe vendosteni në flok, do shpëtoni një herë mirë nga yndyra e flokove. Nëse keni flok të yndyrshëm që bëhen për t'u larë brënda ditës, provojni këtë truk. Shtoni pak kripë të trash në shampon e zakonshme të flokove. Nuk është e nevojshme të blini një enkas për yndyrën. Dhe lajni flokët njësoj, siç bëni gjithmonë dhe shpëlajini. Do të shihni me njëherë ndryshimin. Ç'është më e rëndësishmja? Do të shihni që yndyra nuk do të shfaqet aq shpejt. Për veprim dhe më efikas, shtoni kripë dhe në balsam. Kalojni masën në flokë dhe lëreni të veprojë për 20 minuta. Do të shihni që flokët do të duken me më shumë volum dhe pa funde të djegura. Për lëkurën e fytyrës, në këtë rast nuk është e nevojshme të shtoni kripë në të gjithë sapunin me të cilin lani fytyrën. Mjafton të hidhni fare pak në dorë, të krijoni shkumë bashkë me kripën dhe të lani fytyrën. Pas shpëlarjes do të eliminohen të gjitha qelizat e vdekura. Flok me yndyrë, ja si të shpëtoni një herë mirë. Asnjë nuk do që të ketë flok të yndyrshëm që duken të pistë dhe të vajosur. Gjithsesi, kjo nuk është rrjedhoj e moslarjes. Flokët e yndyrshëm zakonisht janë pasojë prodhimit të tepërt të sebumit nga gjendra dhjamore e kokës. Mbi prodhimi i sebumit jep një pamje të vajosur të flokëve, zbokth dhe dhimbje koke. Flokët e yndyrshëm mund të heqin shkëlqimin natyral të flokëve dhe hollimin e tyre. Prandaj ne po ju sugjerojmë një mënyrë natyrale për trajtimin e tyre. Uthulla e mollës. Skalpi i kokës përmban një korpus të njohur si malassezia, por kur rritet në mënyrë të pakontrolluar. Kjo korpudh mund të shkaktoj irritim, zbokt dhe flok të indyrshëm. Uthulla e mollës është një ndër përbërësit më natural dhe më të fuqishëm për të trajtuar baktere dhe korpudhat. Për më tepër që nuk ju nevojitet një sasi e madhe, pasi trajtimi përqëndrohet tek skalpi. Thjesht përzjeni disa lugë gjelle, uthull molle, në një gotë me ujë dhe aplikoni solucionin e përgatitur në shtëpi. Përzierja duhet të jetë në kontakt me skalpin dhe rënjët e flokëve. Ju mund të përfitoni një kuti sprajti për një aplikim më të mirë. Lëreni uthullën për 20 minuta dhe më pas lajni flokët. Përsëriteni këtë trajtim 2-3 herë në javë. Mos harroni t'i lani flokët tuaj më shpesh. Në rastin e flokëve të yndyrshëm, ju duhet të dini që duhet t'i lani flokët sa më shpesh, në mënyrë që shampoja të heq pa pastërti të cilat vijnë nga skalpi i flokëve. Ju ndoshta ju vajosen flokët më tepër kur i lani për ditë, por kjo nuk vjen nga larja e flokëve, por nga zgjedhja e shampos. Duhet të zgjidhni shampon e duhur. Si të përdorni një seshten si trajtim për flokë të yndyrshëm. Një seshteja e mistrit ka një sër përdorimesh fantastike në kuzhinë. Megjithatë, përfitimet e një seshtesë së mistrit shkojnë për te aspektit gastronomik. Një seshteja e mistrit ofron përfitime të shumta për shëndetin e lëkurës. Ajo bën mirë për djersitjen e tepërt, eliminon njollat e shkaktuara nga përdorimi i pelenave tek bebet, largon irritimin në lëkurë, djegjet e saj dhe kruarjet. Një seshteja e mistrit mund të përdoret edhe në flokë, sidomos tek ato me yndyrë. Vlerat e një seshtesë së mistrit. Një seshteja e mistrit është një burim i mirë i hekurit, fosforit dhe gjithashtu
kalciumit, magnezit, kaliumit dhe vitaminave A, B, C dhe E. Ajo mund të përdoret tek flokët, sepse i mban të shëndetshëm nga rënja tek majat. Në këtë artikull do të mësoni se si të përgatisni një mask flokësh me nisë shten e mistrit. Kjo mask do të ushqej, forcoj dhe zbus flokët, por edhe largoj i ndyrnat nga rënjët. Maska me nisë shte e mistri për flokë të ndyrshëm. Ekspertët rekomandojnë përzierjen e një gote gjysmë me ujë dhe një lugë gjelle me nisë shte e mistri. Nëse keni flokë të dëndur dhe të gjatë, mund të përdorni sasi të dy fish të ujë dhe nisë shtes. Pasti pjesa më e madhe e nisë shtes të jetë tretur në ujë, hidheni masën në një çajnik dhe vendoseni në zjarr. Përzieni vazhdimisht derisa të përfitoni një masë homogjene dhe kremoze. Hiqeni çajnikun nga zjarri dhe lëreni me një anë. Kur maska të jetë ftohur plotësisht, vendoseni atë në flok, duke nisur nga rënja dhe deri tek majat. Mos lini dorë shtrënguar në aplikimin e maskës. Më pas mbështilleni kokën me një kapuç plastik dhe mbajni atë për 30 minuta. Pas mbarimit të kohës, lajni flokun si zakonisht me shampo dhe më pas me zbutësin tuaj të preferuar. Pas maskës, floku juaj do të jetë më i butë, me shkëlqim natyral dhe më i shëndetshëm. Maska duhet bërë 2 herë në javë. Nëse prej kohësh pyesni veten se si të pastroni skalpin e kokës nga yndyra, zbokthi apo kimikatet, zgjidhja është më e thjeshtë nga sa ju mendoni. Flokët janë një lloj proteine që rritet nga skalpi dhe zënë një pjesë të rëndësishme të kujdesit të përditshëm. Kujdesi ndaj tyre është një proces sa higjienik, po aq edhe një vëmendje të veçantë duhet i kushtoni flokëve për pjesën kreative të stilit të jetesës. Heqja e papastërtive apo toksinave nga skalpi i kokës mund të kthehet në një sfidë të vërtet nëse nuk merr kujdesin e duhur. Shumë njerëz preferojnë të heqin toksinat nga koka e tyre pas trajtimeve të gjata me bojra apo shampo kimikate. Dhe këtu do t'ju tregojmë disa metoda natyrale se si të kujdeseni që flokët tuaj të rriten sa më të shëndetshme. Megjithëse mund të duke si diçka e komplikuar, për këto maska do të përdorim jo më shumë se 2-3 përbërës që u gjende në shtëpi. Nëse keni shumë zbokth, yndyrë të shtuar, skalp të irrituar apo flokë shumë të thatë, merr një masa sa më shpejt. Maska me uthullmolle. Përbërësit janë 5 lugë gjelle uthullmolle, 200 ml ujë. Përgatitja. Lani flokët me shampo si zakonisht dhe më pas. Vazhdoni me maskën. Përzini 5 lugë gjelle uthullmolle me sasinë e ujit dhe lyeni gjithë sipërfaqen e kokës teksa flokët janë të lagura. Masazhoni kokën dhe flokët mirë dhe vazhdoni me tharjen e tyre. Mos i shpëlani flokët në mënyrë që uthulla e zbutur me ujin të veproj për disa ditë. Uthulla do të pastroj flokët tuaj pa dëmtuar yndyrën natyrale dhe të shëndetshme të flokut. Kjo është një nga mënyrat më të thjeshta të detoksifikimit dhe mund të aplikoni një apo dy herë në javë. Maska me kanel. Përbërësit janë gjysmë lugë çaj kanel, një lugë çaj sod buke, 2 lugë gjelle vaj ulliri. Përzini të gjithë përbërësit në një enë, derisa të përfitoni një masë të butë të një traqme. Masazhoni atë në skalp me duar duke rëshkitur edhe në përflok. Lëreni në kokë për 20 minuta dhe më pas, shpëlani flokës si zakonisht. Përdoreni këtë mask të pak të njerë në javë për rezultate të mira. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona
nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.